Them po që ditet publiku se këshilin sigurisë nuk është mbledhur as kur Lazarati ishte aty dhe lebetiste botën. Me gjitha të, për te qudis, unë jam shumë i knaqur që si që më informuar publikun, të informoj këshilin e sigurisë dhe pas i diskutim edhe presidentin e Republikës, i cili për arsye të veta është përgjithsisht i pa informuar. Por, jam akoma më i bindur që asnjë pengesë, asnjë akuzë, asnjë insinuatë, politike ose jo, nuk do të ndaloj kurrë mua, dhe aq më pak policinë e shtetit, të bëj detyrën kundër atyre që deri dje ishin të pandëshkueshëm, dhe atyre që deri dje ishin të pabarabartë, e që nuk i prekte ligjit. E balinë, e balinëra, mund t'i kenë ende ditët e numëruara, por shumë shpejt do jenë para drejtësisë. Kjo është detyra jonë dhe ky është vullneti ynë për të garantuar që qytetarët shqiptarë të mos kenë më nëpërkënd të pandëshkueshëm dhe ligjit vlejë një lloj për gjithë.